Shumë lafe patën të mërkurën deputetët e Komisionit për Buxhet, sa për 6 orë trajtuan veç 3 pikat e rëndit. Për to ndërruan 3 palë para vetës. Për balë tyre, ullë dhe zëvendës kryeministria Emilia Regjepi për të arsuetuar kërkesën për shkarkim të antarës e bordit organit shqyrtues të prokurimit Kimete Gashi, për shkak të një vendimi për një tender mbi insulinat. OSHP ka lejuar që të futet insulina që nuk ka autorizim për marketing. Organi shqyrtues gjatë vendimit të tyre nuk e kam pasur parasysh ligjin. Akuzat mbi të i Mohoj Gashi si udhëheqëse kësaj lënde. Këtë vendim e kanë marrë 5 antarë, për cilën unë e kam proces verbalin e votimit, i cili vendim është këthy, lënda, aktiviteti, pranë Ministrisë Shëndetësisë është këthy në rivlerësim. Vendimin qeveritare kundërshtoi opozita duke thënë se duhet të shkarkohet komplet bordi. Krejt antarët i sfiduan paraprakisht për raportin e 2022-s. Problemi kryesor që e trajtimi 820 ankesave për shkak të marrjes së mandatit në gjysmë të vitit. Shumë nga to doli afati. 176 ankesa janë hull si jashtë afatshme për shqyrtim. Është mbështetur dispozita ligjore në afatshmëri. Interesim ka dhe për kozgjatjen e shqyrtimeve. Sa ditë ka marrë mesatarisht trajtimin një ankesë? 34 ditë dhe 20 ditë i kemi në ato rastet kur janë të ndërlikuara. Për këto afate u kap një opozitar. Ku janë refuzu blank është 170 lëndë, a në rastin e dytë kur janë përgjigj disa lëndë pas afatit ligjor. Bordi OSHP-s e mori mandatin në qershor të vitit e kaluar, pas më shumë se një vit i mungesë të antarve, gjë që kishte mundësuar grumbullimin e shumë lëndëve pa u trajtuar. 100% në raportin e kaluar dhe unë e fillim